të fushës së Dana Kilit, 113 metra në nivelin e detit, një ndër vendet më të ulta në planet. Një nga arsyet për nivelin e ulët të sipërfaqes është se korja e tokës këtu është shumë e hollë. Është shumë e hollë sepse nën këmbët e mia gjendet kufiri mes tre strukturave të mëdha të korës së tokës, dhe këto struktura po shqyhen. Ndërkohë që pllakat tektonike nën këmbët tona ndahen, magma çan sipër nëpër korën e tokës dhe krijon vulkane. Mbase nuk e besoni, por kjo kodër e vogël pas meje është vulkani më i ulët në botë, dhe shumë pak geologë kanë pasur mundësi ta shohin me sytë e tyre. Ndaj jam shumë i emocionuar. Këto janë provat e para që do të shohim nëse situata dramatike nën këmbët tona fillon të ndryshojë. Deloli s'është vulkan i zakonshëm. Në fakt, është një ndër vulkanet më të çuditshëm në botë. Vulkani u krijua pas një shpërthimi masiv në vitin 1926. Magma që vinte nga poshtë u përzie me ujin dhe shkaktoi një shpërthim të madh. Kjo gjë ka krijuar një pejsazh magnitës, ku kullat e çuditshme shumë ngjyrshe ngrihen mbi gazrat që dalin me vërshëllim dhe pellgjet që zihen nga acidi sulfurik. Shkencëtarët tanë duhet ta trajtojnë me respekt këtë gjë. Do të marrim disa informacione për sigurinë, që është shumë e rëndësishme atje ku po shkojmë. Duhet të ndjekim udhërrëfyesin afar, Seifen, që vjen rregullisht këtu. Ai ishte këtu para disa kohësh, se di një apo dy vite më parë, edhe shkeli në një sipërfaqe që ju duke fort. U fut aty dhe ky ishte efekti. Kjo është praktikisht këmba e tij normale. Dhe kjo është këmba e dëmtuar. Të gjithë duhet të kenë shumë kujdes ku i vendosin këmbët. Kur shpërtheu Deloli, depozita të mëdha kripe dolën në sipërfaqe, dhe këto depozita janë elementi që e bën këtë vend më të nxehtë në botë. Këtu në vitet 60, një kompani amerikane tentoi të nxirrte potasium, një krip që përdoret në plerat kimike. Ata i matën çdo ditë temperaturat dhe krijuan të dhëna që përdoren edhe sot. Temperatura mesatare vjetore ishte 34.4 gradë Celsius, ditën dhe natën. Së shtabi që minjera zgjati vetëm 2 vjetë, sepse Danakili doli armik shumë i fortë. Minjera u braktis duke lënë pas këtë qytet të frikshëm fantazm. Grupi i shkencëtarve ka arritur në majtë vulkanit Delol, që është 45 metra në nivelin e detit. Çfarë acidi po kërkon? Kryesisht po kërkojmë acid sulfurik. Po kërkoj këto ngjyrat e verdha, këtu pas nesh. Këto ngjyrat e bukura të verdha dhe portokalli. Këtu ka shumë kristale sulfuri. Nga kimia që kam bërë kur isha në shkollë, di që acidi sulfurik është një ndër acidet më të fortë. Një nga arsyet që po veshim dorashka dhe çizme mbrojtëse është se të prekësh acid është si të marrësh një bateri makinash, ta hapësh dhe ta hedhësh lëngun mbi vete. Një pjesë e misionit të Dugalit është kërkimi i provave që kanë lidhje me sistemet e pllakave nën tokë. Ai do të testojë aciditetin e pellgjeve me një matës pH-i. Sa më shumë acid të kenë, aq më i lartë është ndikimi i magmës nën tokë. Niveli shumë i ullët, jashtëzakonisht shumë i ullët. As pH-i nuk matet dot, sepse ka nivel shumë ekstrem. Një pH i nivelit 7 do të ishte neutral si uji. Lëngu i limonit ka pH 3 dhe acidet e baterive kanë 2. Disa vite më parë këto pellgje u matën për pH-in dhe doli 2. Tani kanë arritur 0-n, që është niveli më acid që mund të gjendet. Kjo do të thotë se nën pellgje magma është shumë aktive. Deloli mund të shpërthejë sërish në të ardhmen e afërt. Çfarë do të ndodhte nëse acidi do të shpërthente dhe do të më lakte? Do të ndiqte lëkurën pa aq shpejt sa djegjet nga zjarri. Djegjet e acidit i përshkojnë menjëherë stresat e lëkurës dhe thuhet se shkaktojnë shumë dhimbje. Situata është pak si në filmat Alien, ku acidi i alienëve përshkon çdo material. Ky acid është ndër më të fortët që ekzistojnë. Temperatura e ajrit është 39 gradë Celsius dhe temperatura këtu është. Ndërkohë, Richardi ka gjetur vendin ideal për të nisur misionin e tij. Misioni im në këtë udhtim është gjetja e formave të reja të jetës. E di që kjo deklaratë duket pak pompoze, por shumica e formave të jetës në tokë nuk janë kataloguar. Në fakt, ne dimë më pak gjëra nga që ekzistojnë mbi biodiversitetin tonë. Ekstremofilet janë mikrobe që mbijetojnë në terrene të vështira si këto pellgje acidi. Ato u zbuluan për herë të parë vetëm 40 vjet më parë. Është shumë e rëndësishme të gjejmë një formë jete, një mikrob që mund të përdoret për mjekësi, për ushqime kafshësh, apo për gjëra nga më të ndryshmet.
Shkencëtarët po kërkojnë mënyra për të shfrytzuar proteinat speciale brenda gjallësave ekstremofile për të luftuar sëmundje infektive dhe gjenetike. Vende të tilla mund të jenë po aq të rëndësishme sa xhunglat për të zgjidhur disa prej problemeve me të cilat përballet njerëzimi. Mostrat e Richardit tani do të dërgohen në një laborator për testim ADN-je. Nëse këtu ekziston jetë, atëherë duhet të jetë jashtëzakonisht e fortë. Si po e provon edhe Mukuli me Dugalin, shumica e materieve biologjike shkatrohet nga një nivel kaq i lartë aciditeti. Ky acid mund të prishë edhe proteinën e të bardhës së vezës, pasi e shnatyron proteinën, sepse e bardha e vezës është proteinë. Mirë, në rregull. Ta provojmë një herë. Patjetër. E bardha e vezës përbëhet nga proteina dhe merr ngjyrën e bardhë kur proteinat shkatrohen. Wow. Kjo që nga fantastike. Në Tigan, proteinat shpërbëhen nga nxehtësia, por ky pellg nuk është i nxehtë. Këtu vezën po e skuq acidi. Dhe për të treguar njerëzve që veza nuk po bëhet vetë, por nga acidi, mund ta shohim që temperatura këtu është 34 gradë Celsius, ndaj nuk është shumë nxehtë. Pasi lëm pas Delolin dhe minerat e Kripës, nisemi në një mision të ri, për fshirje në jetën fshatarake të afarëve. Destinacioni ynë është fshati i Kusrës, dhe nëse gjërat shkojnë sipas planit, udhëtimi duhet të zgjas vetëm 4 orë. Për momentin jemi secili për vete, sepse duhet kaluar rëra. Është shumë e vështirë të ngasësh makinën në këtë rrugë. Duhet të ecim në një shkolon, por këtë se bëjmë dot. Po përpiqemi thjesht të largohemi që këtu, pa ngecur në ndonjë vend. Na ka ngecur një makinë, tani të gjitha makinat duhet të ndalen. Faleminderit. Qarkullimi këtu është po aq i vështirë si për makinat tona, ashtu dhe për njerëzit që jetojnë këtu. Brenda 5 orësh, autokolona jon prej 12 makinash pati 4 çarje gomash, 3 probleme mekanike dhe kemi ngecur 14 herë. Është shumë vap për të bërë gjëra të tilla. Tani po nis të kuptoj prakticitetin e përdorimit të DV-ve në këtë terren. DV-t nuk kanë boshte, apo rrota që ngecin. Nuk përdorin rrota aktive, dhe as nuk ka nevojë që të nxirren me litar. Kjo po bëhet paksa e zakonshme tani. Kemi gati 2 orë gjysmë që udhëtojmë dhe kemi përshkuar vetëm 5-6 kilometra. I'd say 5 kilometers, maybe 6 kilometers. Nuk ka rrugë dhe si po duken gjërat, po ndjekim monopatet. Këta s'kan as orientim satelitor, as ndonjë formë të pozicionimit global satelitor. No form of GPS at all. Tani temperatura është 49.1 grad Celsius, apo 120 grad Fahrenheit. Kjo është temperatura më e lartë që kam përjetuar. Kjo pjesë e Afrikës nuk është për qullacët. Këtu jeta është e vështirë. Kemi të nxehtin ekstrem, përplasjet politike që po ndodhin shumë pranë nesh. Kemi kultura krejt të ndryshme dhe insekte dhe gjarprinj që mund të të vrasin po të pickuan. Duhet të jesh shumë vigjilent.